Trefëmi kosovar me problemin e zemër pritet që të mërkurën të nisën për shërim në Izrael. Kjo u bë mundur fal një marrëveshje që është arritur mes ambasadës së Kosovës në Izrael me organizatën humanitare Save a Child's Heart me seli në Izrael. Mazlum Belegu nga organizata Gift of Life of Kosovo, që do të përkujdeset për dërgimin e fëmijëve në Izrael, thotë se tashmë është bërë përzgjedhja e tre fëmijëve që do të marrin trajtim në shtetin që sapo e ka njohur Kosovën, të cilët do të shoqërohen nga nënat e tyre. Unë e qova disa emna dhe ato historitë që i mora në pediatri, edhe ata në bazë të atyne, që shme thonë, jo emnave, po situatës shëndetësore, i zgjedhën tre, edhe tash ka ardhë koha, mërkurën e arshme, në ora 5, udhëtojnë për Izrael 3.000 me për Celsit. Tutje, Belegu thotë se ky bashkëpunim erdhë si shpërblim nga Izraeli, pasi dy vendet njohën njëra tjetrën. Na, Gift of Life Kosova, jemi pjesë e Gift of Life International, që është në selinë e kohën Amerikë. Për mes atyre, kemi pas para një 70 vjetëve, i kemi qu 3.000 në Izrael, po jo na drejt për drejt me Izraelin, po për mes qasaj Gift of Life. Tash, kure njofti Kosova Izraelin edhe Izraeli Kosovën, në thiri drejtori që saj organizatës Save Children's Heart, edhe tha që podoj me intenzifiku këtë punë dhe podoj me bo ma shumë. Belegu thot se këthimi tyre pritet të bëhet pas një muaj. Ndërkaq, Belegu ka bërë të ditur se në Izrael, brenda vitit, pritet të shkojnë për shërim edhe 20 personat të tjerë që vuajnë nga sëmundjet e zemrës.